Punonjësit e policisë janë më të riskuarit për shëndetin mendor për shkak të profilit të punës, por megjithatë mentaliteti mban ata larg konsultave me psikologun e vendosur nga shteti. Kryetari i sindikatës të policisë Sadettin Fishta në një intervistë për RTS Shkodra thotë se kultura e policëve për të shkuar te psikologu është e ulët. A shkojnë policët mendoni ju tek psikologu apo kanë ndrojtje edhe për shkak të mentalitetit? Kjo është pyetje. Nuk është vetëm për punojës të policisë, po është për gjithë shqiptarë. Na mungojnë edhe mjek psikolog, sepse po shkojnë të psikologu, do rekomandohet që të shkojnë edhe të mjeku psikiatër. Të gjitha këto duhet njihen brenda strukturës të policisë dhe duhet funksionojnë. Psikolog duhet jetë edhe prori direkt i varësit të ti, duhet jetë edhe prori e prorit psikolog. Në momentin që një punojës arrinë të vetë vritë, do thotë që ka ndryshim të karakterit ti, ka ndryshim të sjelljes ti, ka shumë ndryshime që duhet kishin rënë në sy. Nga ana tjetër, për kreun e sindikatës së punojësve të policisë, Sadettin Fishta, niveli i stresit tek forcat e policisë është jashtëzakonisht i lartë. Niveli i lartë i stresit tregon që punojësit e policisë punojnë në kushte shumë të vështira, në aspektin edhe të përballimit të mbingarkesave në punë, por edhe në aspektin e përballimit psikologjik në përplasje me grupe kriminale dhe me element të inkriminuar. Profesioni bëhet edhe më i vështirë kur një punojës policie punon me orë të zgjatura, që kalon 10 orëshin dhe që nuk ka as kohën e nevojshme për të rehabilitu dhe për të qetësu. Punojësi i policisë duke qenë në kushte stresante nga njëra anë mbron ligjin, por në anën tjetër mund t'i kalojë dhe kufit e kërkesës për zbatimin e ligjit, përfundon Fishta.